tom që është rritur numri i klandestinëve dhe migrantëve që vijnë nga Greqia në Shqipëri, numri atyre që kapen dhe që intervistohen. Këtë vit, pra vitin që kaloi, pra 2020-a, shifra ishte rreth 18.000 të tillë. Por si ministri i Brendshëm mund t'ju siguroj që ne po bëjmë gjithçka që të luftojmë krimin organizuar që lidhet me këtë fluks lëvizje. Janë 112 procedime, çështje që lidhen me trafikun e njerëzve dhe drogës që gjenerohen nga kufiri, ajo që sapo ju thatë. Dhe është gati dy fishi i asaj që kemi pasur një vit më përpara. Mund të ndaj me ju edhe një statistik tjetër që vjen së fundi nga Italia, ku ne sapo në shkruam një marrëveshje shumë të rëndësishme për vazhdimin e bashkëpunimit me forcat italiane të sigurisë, dhe pa diskutim që ndjehem shumë mirë, ndjehem i lumtur si ministri i Brendshëm që dëgjova që në qoftë se në 2016 50% e kanabisit që qarkullonte në Itali, që shitej në Itali, kishte origjinë në Shqipërinë, në 2020 vetëm 5% e kësaj sasie droge kishte origjinë në Shqipërinë. Pra kjo është një dhënë që në fakt duhet na gëzojë të gjithëve, sepse i gjithë organizimi, i gjithë strukturimi i agjensive lizbatuese në Shqipëri dhe kooperimi që ne kemi me Bashkimin Evropian, qoftë nëpërmjet strukturave të Bashkimit Evropian, të Komisionit Evropian, qoftë me shtetet e veçanta, pra një marrëveshje bilaterale, ka arritur që ne të kemi këtë sukses sot në, sidomos në luftën kundër krimit të organizuar, presë cilës janë dhe këto lëvizje migratore. Kështu që besoj se e thënë kjo dhe nga komisionerja për çështjet e brendshme të Bashkimit Evropian, përforcohet dhe më shumë dhe për veshët e atyre skeptikëve që nuk kanë qejf ta dëgjojnë këtë gjë nga goja e ne që jemi përgjegjës e mbritjeve në Bashkimin Evropian. Për shumë në vitin 2015 ka pasur të pak të 2 milion migrant të ardhur pa rregull në Bashkimin Evropian, ndërkohë në 2019 kemi 120.000 dhe në fakt kemi edhe 3 milion leje të ligjshme qëndrimit të cilat janë lësuar në këtë drejtim. Çështja është që duhet menaxhuar më mirë pjesa e migracionit dhe duhet parë natyrisht në raport me pjesën e emigrantëve, të cilët janë të parregullt. Një pjesë e mirë atyre që vijnë aktualisht nuk janë refugjatë dhe kërkesat e tyre për azil ja marrin gjithmonë përgjigje negative, pra duhet menduar ose më mirë duhet menaxhuar pjesa e kthimit të tyre në vendet e tyre. Pra është shumë e rëndësishme që kjo gjë të bëhet pra dhe